Të ndalemi tek një bisedë sot me dermatologën e mirënjohur Brunilde Bardhi. Do të flasim për një temë delikate në fakt. Stila e verës dhe ekspozimi i rrezeve të diellit është tejet i rrezikshëm. Këtë të gjithë e dimë. Ndërsa sot do të fokusohemi, do të ndalemi tek një sëmundje kancerogjene e lëkurës, që është melanoma, kam përshtypjen që të gjithë ju e dini. Ajo është një sëmundje kancerogjene që prek të gjitha sipërfaqet e lëkurës dhe nishanet. Duhet thënë që në vitet e fundit, si pas raportimeve, ka një rritje të konsiderueshme të personave të prekur nga format të saj. Organizata Botërore e Shëndetësisë ka raportuar se ka rreth 132.000 raste të reja të diagnostifikuara me këtë sëmundje çdo vit. Ndërsa në Shqipëri, si pas të dhënave, ka rreth 25 raste të reja në vit vetëm në QSU. Por, a kemi ne një informacion të përgjithshëm shumë dhe konkret sa i takon kësaj sëmundje që duket që po infekton shumë njerëz, as më tepër kur bëhet fjalë tani më në stinën e verës që ekspozimi në diell na pëlqen në një farë mënyrë, por nga ana tjetër duhet të dimë dhe që është tejet i rrezikshëm. Na shpjegon më konkretisht tani më Brunilda Bardhi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes dhe një ditë të mbarë. E dashur, faleminderit që u ktheve në kontaktin e mëngjesit nëpërmjet zërit tënd. Në fakt, dua një informacion tani më të përgjithshëm sa i përket kësaj sëmundjeje, më konkretisht. Atëherë, melanoma, ashtu si dhe gjithë kanceret e pjesë të lëkurës, është një topik të cilit ne duhet të kushtojmë një rëndësi ashtu siç i takon, pasi duke qenë se më përpara në Shqipëri nuk ka pasur një vëmendje apo dhe informacion apo dhe sensibilizim të njerëzve aq shumë, tashmë dihen fakte, studimet të cilat janë bërë dhe janë studime më të qarta tashmë edhe në Shqipëri, ku është e rëndësishme ndërgjegjësimi i njerëzve rreth melanomës. Melanoma është një kancer lëkure, e cila merr fillesën në qelizat e melanocitare, pra të lëkurës, dhe ka disa stadje të zhvillimit të saj. Por e rëndësishme është që njerëzit duhet të jenë të vëmendshëm për të vetë diagnostikuar në fillim nishanet e tyre, por dhe jo vetëm nishanet, pasi jo domosdoshmërisht melanoma lind patjetër nga një nishan, mund të jetë edhe në një zonë të caktuar të trupit. Të dali ky lloj kanceri lëkurës. Pra njerëzit duhet të jenë të vëmendshëm, duhet të dalin para pasqyrës që të shikojnë lëkurën e tyre, dhe ndërkohë nëse shikojnë ndonjë ndryshim që ka në lëkurën e tyre, patjetër është domosdoshme që duhet të shkojnë tek mjeku dermatolog dhe të bëjnë një kontroll me dermatoskop. Dhe duhet pasur parasysh kryesisht mjeku tani për dispozicion më të lartë, kryesisht zona e furizit, femrat në pjesët e këmbëve. Melanoma ashtu siç ta dhe ju vetëm gjatë vitit 2019 ka pasur rreth 25 raste të diagnostikuara në klinikën e dermatologjisë, por këto raste mund të jenë edhe më të larta nëse mbiten edhe raste të tjera të cilat janë në shërbimet e qoftë onkologjisë apo të kirurgjisë plastike, pasi ato shkojnë edhe mund të shkojnë direkt atje apo të trajtohen kirurgjikalisht, pra mund të ketë edhe një, si të thuash, kalim të këti hapi nga klinika e dermatologjisë. Me gjitha të ne themi gjithmonë, jini të vëmëndshëm, jini të kujdesshëm, mos keni frikë, pasi unë në vizitat e mija të përditshme vëre që njerëzit kanë një lloj tepje. Por ti u thua që ky lloj nishani unë dyshoj, pasi është pak e vështirë mënyrën në momentin e parë kur ti diagnostikon një melanom që t'ja transmetosh si mesazh, aq më tepër është shumë e rëndësishme që duhet çuar përheqje, apo dhe kur dyshon nëse është një melanom, apo kur je i sigurt që është një melanom, dyshon mënyra e heqjes, dhe në Shqipëri ka një lloj frike nëse ti i thua
shikos se ky nishan duhet hequr. Mm-hmm. Ose në momenti kur ti thua, dhe më thënë që pacienti pret, unë shikoj që njërzit janë, kanë një angst shumë të madh, fillojnë qajnë, ose largojnë, nuk duha pita, ta bëjt, dhe më thënë, është një frikë, dhe të ka të bëjnë me kulturën tonë, ne nuk jemi të edukuar. Ndëtëresh, dhe kjo unë kam, pikërish tu, duhet të dilja, dhe kjo unë kam bështypjen që vjen pikërish nga informacioni, që ne nuk e kemi. Jo vetëm ajo, po ka të bëjë edhe me mentalitetin, sepse shoqata e dermatologëve të Shqipërisë ka bërë një punë shumë të mirë ndër vite, duke dalë, duke ndërjetuar njerëzit, duke folur në emisione, por unë mendoj se pak çështë mentaliteti dhe trashëgimi, pasi kur ne u themi, shpesh herë thonë që shikoj se ne kemi gjuar mos e ngatmojmë ose të ngatmojmë, pra duhet të hiqur kjo lloj mendësie të cilën kanë njerëzit. Mm. Në botë thuhet, nëse ka diçka që ti shikon një koeficient të 200, atëherë duhet ta hequr dhe ta bësh biopsi. Pra nuk ka gjë të keqe si çdo lloj patologji tjetër, duhet bërë biopsia dhe pastaj nëse del apo jo është tjetër gjë, varet edhe mënyra e trajtimit. Mm. Ndërsa është shumë e nevojshme që pacienti duhet të diagnostikohet tek dermatologu me dermatoskop apo kur është e nevojshme pas diskutim për të bërë biopsin, për të parë, për të ndarë nëse ky nishan është një nishan që mund të iqet dhe kirurgjikalisht është i shëruar apo është një nishan që të ndjekje të mëtejshme. Pasë nuk të vit, në muajin shkurt kanë diagnostikuar dy melanoma në mosha të reja, që kanë çuar në spital. Ka qenë dhe një rast tjetër e cila ka pasur frikë për të trajtuar, është pak e vështirë me mentalitetin tonë, megjithatë njerëzit duhet të ndërgjegjësohen. Është si çdo gjë tjetër, nëse ka një nishan që doktori të thotë që duhet të hequr, pastaj pasi del përgjigja, përballesh dhe do thua, shiko, është kështu apo është ashtu, por duhet të heqin atë frikën që kanë. Për mos vajtjen të doktori apo mos heqen, pra sepse kjo ka të bëjë me mentalitetin tonë. Po mendoj që ndër vite ka një lloj ndërgjegjësimi pa diskutim, ka filluar. Po pa diskutim, to vitet e fundit unë shoh që ka një ndërgjegjësim më të lartë se sa vitet më përpara. E kuptoj. Mirë, doktoresh, më konkretisht, cilat janë faktorët më të njohur që ndikojnë në shfaqjen e melanomës? Atëherë, si që gjë ne themi, ana genetike, predispozicioni genetik. E dyta, ka të bëj ekspozimi ndaj rrezatimit ultraviolet, dhe si të mos rrezatimit ultraviolet nga ora 10 deri në orën 4, që ne themi gjithmonë që ky diell ka predispozicion që të dëmtoj lëkurën dhe të rrisi shanset për një kancer lëkure, apo djegjet që kanë pasur që në fëmirin e hershme dhe mëtej. Pra sa herë digjemi në rrisim shansin, pra targetin për të pasur një kancer lëkure. Andaj është e këshillueshme gjithmonë që të vendosin krem dielli 20 minuta para se të dalin, nëse janë për jashtë, duhet ta riaplikojnë pas 2 orëve, dhe mundësisht të shmangin ekspozimin atë diellin e fortë që ne i shohim njerëzit që futen poshtë çadrave dhe thonë jemi lyer me krem dhe jemi futur poshtë çadrave. Dhe poshtë çadrës dielli të zë, edhe pse jemi me krem dielli, asnjë krem nuk të mbron 100%. Pra, kini kujdes dhe sidomos të fëmijët kur i ekspozojnë në diell dhe sidomos lëkur bardhës, ata që janë me sy me ngjyrë, ka një risk më të lartë se personat e tjerë për të bërë melanom. Pra, melanoma mund të ngrihet nga një nishan që kemi në trup, ose mund të dali në një zonë jo detyrimisht që të ketë nishan. Pra, ndaj, vëmendje, kujdes dhe shkoni tek mjeku dermatolog. Gjithmonë këtë kërkojmë. Pra, një parandalim, një kujdes, më parë, dhe ti do ndalosh dhe do marrësh masa, që mos e kapësh melanomën në stadet e avancuara, por çdo melanomë nëse kapet në stadet e hershme është totalisht e kurrushme. Okej. Okay. Po nëse të kapim rastin më të keq, nëse kapim në rastin që është zmadhuar si sëmundje, cila është ajo pika më e keqe? Po, ka klasifikime, ka stadifikime, ka bëjnë nëse janë prekur linfonodulat apo jo, sa është shtrirje, sa është thellësia,
Dhe në bazë të stadifikimeve vendosen edhe trajtimet nëse bëhet kimio apo çfarë ndikimi do vazhdojë sipas stadifikimit të melanomës. Por në stadet e para është pa diskutim totalisht e porushme. Prandaj ne u themi njerëzve që mos keni frikë, por të paktën një herë në vit çdo kush duhet të bëjë një kontroll total të trupit. Më dhe një herë në vit, pastaj ata që kanë në histori kancer lëkure apo melanoma, lëkur bardhës me ngjyrë apo nëse nëse shikojnë që kanë pasur ndryshime ndër ndër vite, pa diskutim apo të ata që kanë nishane shumë në trup për shembull, pa diskutim duhet të bëjnë dy herë në vit kontrole të lëkurës, pa kontrole të nishane. Duhet bëhet një papi mapping, pra shikojnë nishanet, nëse kanë ndryshuar apo nëse ka dalë një nishan i ri, dhe pastaj bëhet vlerësimi se si do procedohet. Por kujdesi është i pari ai që ne duhet që njerëzit duhet të ndërjetohen dhe të shkojnë tek mjeku për vizitë. Nëse ti e parandalon, ti e kap në kohë dhe dhe shërohesh. Ky është mesazhi që unë dua t'u transmetoj njerëzve që keni kujdes. Dielli është shumë i mirë para ditës dhe mbas ditës pa diskutim, është miku ynë, por mos e bëjmë armikun e orëve të nxehta, mos e bëjmë mik. Pra kujdesuni për shëndetin tuaj, pasi në këtë rast ne flasim për shëndet. Vërtet kemi dëshira të prezantuar, kemi dëshirë të shfrytëzojmë në maksimum ato pushimet, por nuk është e thënë që në ato kohë vërtet merra të diellin e dëmshëm që arrit risku, por edhe gjatë ditëve të vitit ne themi duhet të mbrohesh me krem dielli sa të doktoresh, është akumulimi. Po. Doktoresh, unë të paktën në DNA-n time madje kam parë dhe njerëz personalisht vetë që nuk përdorin krem dielli teksa shkojnë për të pushuar, po përdorin nga këta nëse mund ta them vaj ulliri që e kam dëgjuar dhe kam parë vetë përzierja vaj ulliri karrot. A ndikon kjo në base, a është gjë e gabuar, a duhet të sugjerojmë, e sugjeroni ju si dermatologe, këto maska, nëse mund të quaj të tjilë këto përbërje populore? Atere, ne kërësish rekomandojmë krema dermo-kozmetik të cilët kanë një filter UVA-UVB, pra nëse ti do të mbrohesh nga dielli, duhet në kutinë e kremit të shkruaj UVA dhe UVB, nëse nuk ka këto dy cilësi, në mëngjesin në bazë ditën do shnetë mund t'i përdojnë, por gjatë ditës, pa diskutim, krema duhet të shkruajnë UVA, UVB me mbrojtje. Dhe tjeta që unë vëre në Shqipëri, njerëzit përdorin krema të cilën i kanë përdorur dhe një vit më parë. Një krem është, po, është i logaritur që nëse ti del për dit, a i krem nuk mund të zgjasi 3 muaj. Sepse ti për fytyrën do vendosësh sa një lukë çaj për fytyrën dhe qafën, dhe nëse ti do shkosh për trupin pa diskutim, një flakon 200 ml do të duhet se zbon se të është si përfaqja shumë e madhe. Pra unë mendoj që njerëzit duhet të vetë ndërjetohen, sepse vërtet brenda tua duket bukur kur ti dishesh, por ajo lloj ngjyre duhet të marrë gradualisht, nuk mund të atë lloj ngjyre kur e marrin të errët, e marrin kryesisht kur ekspozojnë në diellin e fortë, sepse nëse ti ekspozohesh gradualisht, nuk mund ta marrësh për një javë apo dy javë kur ti shkon në plazh. Në vërtetë, është shumë e vërtetë, shumë e vërtetë. Falim pa digjen njerëzit edhe... Digjen përcëllohen dhe pastaj me zi flën gjumë edhe po, bëjnë atë maskën, që është shumë interesante, doktoresh, nuk e di, maskën me kos dhe kastravec. Është një mrekulli. Jo, do rekomandoj aloe vera, më të mund të kanë në shtëpi, ne kemi shumë aloe vera. Aloe vera dhe çfarë tjetër? Po, aloe vera, thjesht aloe vera, jetën e aloe vera, zelin e saj mund ta përdorin në kushtet e shtëpisë pa problem. Përveç saj, përveç se duhet të shkojnë varet kur është dija e lehtë, sepse pastaj ka nevojë edhe për mjekime medikamentoze, por fakti kur shikojnë që kanë një fuqi, dhe mos dalin në orët e forta sepse rrisin riskun. E vërtetë, vërtetë se akoma ekzistojnë persona të cilët në orën 14 të drekës mund në pikë të vapës. 12:02 është ora më piku më i keq i ekspozimit në diell. Prandaj ne themi është një postulat smart themi, pra ti të bësh një ndjerje të zgjuar që do të thotë
ti ta marrësh atë gradualin dhe në orët e mira. Jo për një ditë. Po, e dashur, unë të falenderoj për çdo këshill që na dhe, unë të uroj ditë të mbarë në vazhdim dhe punë të mbarë.